Energjia e prodhuesve me përparësitë e energjisë elektrike gjatë vitit 2024 do të blihet nga shteti me 10 lek për kilovator. Enti Regulatori i Energjisë ka miratuar çmimet për vitin që vjen, ndërkohë që vlera ka mbetur e pandryshuar me atë që është aktualisht. Gjatë mbledhjes së bordit u bë me dije se në bazë të përllogaritjeve, vlera sipas tregueve që janë pjesë e formulës rezulton të jetë më e lartë, por ky është çmimi maksimal sipas legjislacionit në fuqi. Nga të dhënat paraprake, rezulton se çmimi vjetor i vlerës do të jetë 14.29 lek nga formula. Në vijim të ndryshimit miratuar në anë të VKM-s 6.7, ky çmim rezulton të jetë mbi nivelin maksimal të çmimit të llogaritur të vlerjes energjisë. Prej 10 lekësh përjedhoi çmimi i energjisë elektrike që do të paguhet prodhuesve ekzistues me përparësi për vitin 2024 do të jetë ai prej 10 lekësh. Vendimi i qeverisë që përcakton metodologjinë e caktimit të çmimit vendos dhe tavanin që mund të aplikohet në këto raste. Deri në mesin e muajit shkurt të këtij viti, çmimi tavani ishte 8.5 lek për kilovator, por ai u ndryshua përmes një vendimi të Këshillit të Ministrave, duke u rritur në 10 lek për kilovator. Te prodhuesit me përparësitë e energjisë elektrike futen centralet me fuqi të instaluar deri në 15 megawatt.